pamje nga palestra se zajsuroi në Prizren, po takohemi së bashku me takimin që vlen për Ligën Unike, asaj mes KB Prizren 16 edhe KB Ravecit. Në këtë fillim të këtij sezoni arriti fitoja edhe Superkupën, shohim pikë taleta në thellësi për Monro. I haruar e numri 3. Prim për Musa Malaj, në catch and shoot, për më për 3, shënon Musa Malaj. Shërben për arti Ajdari, në cili Sulman Koshën, Ajdari dhe drojnë zirë tobin jashtë, provon për 3, Green, arrin shënon. Malaj, shkani vetëm në depërtim, shë koridorin. Shërben për arti Ajdari, Michael Green është i lirë, arti Ajdari shkon vetë me të majtë në layup, shënon. Në cili një skundër zbritë, në luar me Michael Green, arti Ajdari në baseline, i papenguar, provon për 3, Ajdari, back bang! E vërësia parë në ndirë dhe bërë Prizrinë, 6 vjetë që nënë arti Ajdari. Ajdari për Zenilaj. Dhe vizë mirë, Zenilaj, Zenilaj nga vërësia, rrinë që nënë, urim Zenilaj. Fels në baseline për Ajdari, në cilin e keqë në shru, provo për 3, bang, bang! Arti Ajdari, tjeder treshe. Luku prap Mala, i papenguar Jarbro për të bërgjizur, Ajdari të bënë, jaf mirë, Jarbro! Kolevi që më duhet bëj hapjen, vazhdojnë të ajtomi Zenila, i prirë, jashtë me mirë, e rilet Krasnicit për shënuar, pik të leta. Shohem Krasnicit, driblimet janë gaj, në për një mjaltin mërinë, rilet Krasnicit, më duhet të jafruat kuqët, sa mirë kjo janë apsire për shënuar, pikët e radhës, rilet Krasnicit, fenomenal. Baker për Monroe, Jarbro, Musa Mala, qarkullimi tubit, perfekt, Mala për tre, shënën edhe Mala, treshën e radhës. Me urim Zenilaj, prirja Kolevi, zvënohet Mala, end one, Ivan Kolevi. I vënd shumë, reagimi i Musa Malës. Me Jarbro, dhe shqek. Në momentin e mare se topit Jarbro për Monroe në gjysë distan. Gjuajtja shënon në njerë. Ravici, 8-0 seria. 4 sekunda diferenca. E kosë mbetën e qerek dhe akcione të Prizrenit 16. Kolevic për tjetër, treshe! Back to back treshe dhe Ivan Kolevic. Cilinuam në Musa Malën. Mala shka drejt koshit, Mala vetë Mala, fenomenal! Juan me Michael Green, tas me Ivan Kolevic, arti Ajdari në baseline për 3, lartë për qënuar, Zenile që me ribandën e sojnë për qënuar më pasaj, kësisht një vetër, nuk ja dhe qënuan, jo i vëmen shë Michael Green, ga prapa, Altin Morina që ja vjetë tomi provan për 3, Morina, 3-2 në gëtë qerek, një floatën nga vërsia, edhe nja nuk qënuan Green kësaj radhe, Altin Morina, që Adel ma ribandën e mbrojt e shpim për para skuadrën e Ravecit, Marina shkon vetë post to post, and one! Sparë thë në që regu në tretë, Altin Marina, pika njim djetë. Ivan Kolevic, provon për tre, Kolevic! Altin Marina, për që përgjizur Kolevicit, provon për tre, Marina e përnaj! Kolevic, doan me Rilin Krasnicit, papengua në catch and shoot për tre! Rilin Krasnicit shënon! Ivan Kolevic, pa faul, jo, vet Tomin Kolevic, jo i vëmenshe me ardhin e Morinës ka prapa. Morina shkon vet, Morina! Shka putja dhe me pas eleganca në lëshimin e topit. Litarin me numrin 0, i cili nuk shënon, as në erën e 2, brojtë shumë e mire, Zenilaj! Qar ka bërë atën Morina? Qar follow-upin nga Morina për përën dhe me pas gullitja, një hatashëm! Ata i dare, arin që i tërë në të e Kornej Fels. Fels, shë koridorin, për deportimin, në pas gullitja nga Kornej Fels. Në për një me Kolevit, shojmë nga Tin Morina. Në vizë mirë Morina, për në bizë Zenila, i qëfar ka përra, Tin Morina. Pasimi për Fels, Fels provon për trenë, keqë e shut. Më në fundu, dobi brenda për Kornej Fels. Shojmë Kolevit, për arti Ajdarin, cili provon për trenë. Në qëfar moment në shkon gjojtja për arti Ajdarin. E cili ka vojtër gjatë gjithë pjesës e dytë. Në tim, litarët e Ravit, që shojmë. Lëkohet. Monroe dhe kështu mund theme që skuadra Prizrenit 16 ka viduar. Për baljen kundër Ravit. 95 me 89.